Herodoti na tregon. Më par, si që kam dëgjuar në Dodon, Pelazgët gjatë të gjitha flijimeve që kryenin, u luteshin perëndive, por pa përmendur ndonjë emër apo epitet të veçantë. I emërtonin perëndi, Theoi, sepse ata kishin vendosur Thentes, rendin, kishin vendosur rendin, ose rregullin dhe ligjësin, dhe se cilit send i kishin caktuar vendin e ti, civilizimin. Ata u këshiluan me orakullin e Dodonës, orakullin më i lashtë i Heladës, dhe atëhere ishte i vetmi. Qysh atëhere, ata, Pelazgët, përdorën emrat e perëndive ku kryenin rritet e tyre, dhe Helenët e kanë trashëguar këtë zakon prej Pelazgëve.